para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Luiz Zeli, personazhi më i ndjekur në rrjetet sociale, pas fitores në shtëpinë më të famshme në Shqipëri, ende nuk i ka mbyllur problemet me drejtësinë. Gjykata e Firit me datën 26 shkurt në orën 12:45 do të dëgjojë konkluzionet përfundimtare të prokurorisë, ku do të japë dhe pretensën për Luiz Zelin. Seanca për të paraqitur ishte caktuar datat 12 shkurt, por që më pas u shtyp për datën 26. Prokuroria atje kërkon tash pallfajtor Luiz Zelin për falsifikim të dokumenteve të kryer në bashkëpunim. Dosja ndaj tij kaloi për gjykim në datën 26 dhjetor 2022. Për këtë vepër penale në bazë të kodit të procedurës penale, rrezikon nga 6 muaj deri në 4 vite burgim. Pasi prokuroria të ja pretendën, do të jetë radha avokatëve, e cilat do të bëjnë mbrojtjen dhe më pas gjykata do të vendosë.